Pritet të takoj sot Miroslav Lajçak. Mirë mëngjeset, Mirela. Po ai sapo është futur, para pak minutave është futur në ndërtesën e qeverisë dhe në bazë asaj çfarë ne kemi arritur kuptojmë, takimi vetëm që do ta ketë zoti Lajçak është me kryenegociatorin e zëvendëskryeministrisë në Kosovës Besnik Beslimi, ku normalisht qëllimi kryesor i kësaj vizite është pak a shumë tentimi për të rikthyer në tavolinë dy kryenegociatorët, për të vazhduar pak a shumë diskutimet dhe dialogu për temat që kanë mbetur pak a shumë peng që nga periudha kur them drejtën edhe ato takimet me radhë për çështjen e dinarit dështuan pa ndonjë rezultat. Dhe po ashtu takimi i famshëm i nivelit të lartë, i cili në parim nuk u realizua asnjëherë, por në muajin qershor që nuk pati takim tre palësh, patën vetëm takimin ndërmjet profesorëve të BE-s me dy liderët e të dyja vendeve, por nuk është se u realizua edhe takimi mes tyre. Dhe realisht ardhja e zotit Lajçak në këtë kohë pra është një tentim për të rikthyer kryenegociatorët fillimisht në dialog për temat që kanë mbetë pesë, por po ashtu nuk dyshoj se temë diskutimi do të jenë edhe në zhvillimet e fundit në Verisë të mos Esmeralda, që ka të bëjë pak a shumë me çështjen e urës dhe vendimin e qeverisë Kosovës që ajo të hapet sa më shpejt, por po ashtu edhe aksioni i autoriteteve kosovare për mbylljen e disa objekteve ilegale të serbëve, për të cilat normalisht ne patëm reagime goxha të ashpra, si nga Bashkimi Evropian ashtu edhe nga SBA-ja. Pra, pak a shumë këto pritet jetë tema diskutimi në këtë takim dhe në bazë të asaj që jemi i marrë vështirë me tani, zoti Lajçak, përveç takimin me zotin Bislimin, nuk do të ketë agjendë tjetër në Kosovë. Në përjashtim të takimeve që ai ka pasur normalisht me përfaqësuesin e Bashkimit Evropian në Kosovë, po flas për takime me lider kosovar, nuk është se janë paralajmëruar deri më tani, por do të jetë vetëm ky takim me zotin Bislimin. Po duket sikur ka një lloj refuzimi të autoritetit të zotit Lajçak nga presidenti dhe kryeministri i Kosovës. Po të them drejtën, kemi pas parasysh, Esmeralda, edhe muaj më parë, kur paka shumë u bë ditur se zoti Lajçak mund të zëvendësohet me dike tjetër, pastaj edhe ideja që ati ju zgjat mandatit pak të nderi në janar të vitë arshëm, kemi pas kritikat e ashpra, si nga vetë zoti Bislimi cili ndodhën takimet, si nga kryeministri, si nga vetë presidentja Osmani, pra në përgjithsi ka pas kritika ndaj zotit Lajçak, dhe zotit Borrell në mënyrën se si ata janë qasur çështjes së dialogut Kosovë-Serbi dhe ndoshta kjo pak a shumë e ka zbehur po them atë komunikimin mes tyre, po ashtu duke e ditur pak a shumë se zoti Lajçak megjithatë është në fazë kalimtare, do të thoja sa i përket në atë post që ka momentalisht dhe i është zgjatur për shkak të mungesës e mos arritjes së gjetjes në zavendësimit, pak të deri më tani nga lider të ri evropian që pritet të zavendësojnë ata që ishin. Besoj që kjo gjitha këtu pak a shumë edhe pak nacit, pra po them ndoshta më shumëti që ka pas kryesisht liderët kosovar dhe autoritetit kosovar në përgjithësi me mënyrën se si është trajtuar Kosova nga ana zoti Lajçak, me idenë që shpeshherë është akuzuar se ka ditur të jetë i anshëm, bëj favore për palën serbe dhe tjetë shumë me jashtë për palën kosovare. Çështjet e tilla pa shumë besoj ka ndikuar që të ketë një farë lloj ftohje të komunikimit mes autoriteteve kosovare dhe zotit Lajçak, po flas për liderët pra të vendit. Kështu që është e vërtetë që është vërejtur kjo, por nuk është se e kanë fshihur realisht pak natsin që ata kanë pasur me zotin Lajçak, po edhe me shefin e tij zotin Borrell. E kuptoj. Duket se vazhdon të jetë e ashpër Shtetet Bashkuara të Amerikës me qeverinë e Kosovës. Vetëm ditën e djeshme ka pasur njësër reagimesh deklarata e misionit të Shteteve të Bashkuara në OSBE, ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Beograd, Christopher Hill, po kështu ishte ndihmës sekretari amerikan i shtetit Dan Fried, një njohës i mirë i Ballkanit Perëndimor. Pra kritika të forta, kritika që vijnë pas atyre të bëra edhe nga Jim O'Brien dhe më njëherë pas vizitës së shefit të CIA-s në Kosovë. Është vërtetë se rrallat që kemi pasur reagime të ashpra, sidomos po flas pa përmendur është ato që kanë ardhur në periudhat kur kemi pasur deklaratat nga Jim O'Brien, vetë ambasadori Ovenier këtu, ato çfarë mund t'i themi ndoshta që janë shumë të freskëta, janë pak a shumë reagimet që kanë ardhur kryesisht për çështjen e urës dhe vendimin për të hapur ato. Dhe në një farë forme po them thyrja e premtimit të zotit Kurti se do të koordinohet me aleat për gjithçka
dhe pastaj vjen aksioni për mbylljen e objekteve ilegale. Tani, nëse e shohim në aspektin ligjor, kushtetues, normalisht zoti Kurti ka të drejtë në atë çfarë po bën, dhe në këtë rast po flas për autoritetet kosovare, jo vetëm zoti Kurti, normalisht kanë të drejtë në atë çfarë po bëjnë. Po në anën tjetër, kjo po shkakton çarje edhe më të mëdha mes sa i përket marrëdhënieve, sidomos të SBA-s me Kosovën. Dhe kjo është në disa herë. Biles në një rast kur Kosova nënshkroi një marrëveshje para disa ditëve me USAID për një temë komplet diçka tjetër, ishte ambasadori Ovenjeri i cili pavarësisht se nuk ishte në agjendë as pak, shfrytëzoi rastin ta përsërisë edhe një herë qëndrimin amerikan dhe kritikat e ashpra që ai ka ndaj qeverisë dhe po them mungesës së një koordinimi, dallimet që kanë qeveria e Kosovës me SBA sa i përket veprimeve të caktuara sidomos për veriun. Por ajo çfarë bën përshtypje Esmeralda dhe këtë po e them që nga periudha kur zoti Ovenjer pati një intervistë ku foli pak a shumë për urën dhe arsyem se nuk duhet hapet ura në këto momente, që në parim nuk dha shumë arsye dhe e kam thënë edhe me herë këtë, është goxha e çuditshme pse vetëm ura e ibrit është problematike. Dhe nga çfarë, cila është arsyeja, ndoshta pse kemi një reagim kaq të ashpër vetëm për urën e ibrit, duke ditur se vetëm disa metra larg në të dy anët e urës e ibrit ka ura të cilat funksionojnë me vite, që nga pas lufta domon asnjëherë nuk janë mbyllur. Asnjëherë nuk janë, domethënë dhe në parim edhe tentimi për të marrë një përgjigje nga ambasadori rreth kësaj, nuk është se kemi pas një përgjigje të saktë. Ai ka thënë se për këto çështje do duhet pyetet qeveria juaj, por në anën tjetër ne s'kemi një përgjigje as nga qeveria jonë. Qendrimi i qeverisë tonë është se ura duhet hapur.